shkuar, flamurin ton kombëtar dhe ditën e pavarësisë dhe të krijimit të shtetit ton. Dhe nderimi më i mirë që mund t'i bëjmë këtij 28 nëntori dhe gjithë sakrificave të etërve të pavarësisë son, që kaluan sprova shumë herë më të rënda, më të vështira për të garantuar mbijetesën e kombit dhe ndërtimin e shtetit, është që të vazhdojmë të angazhohemi për të shëruar sa më parë të jetë mundur plagët e gjitha tyre familjeve që janë dëmtuar në një mënyrë të jashtëzakonshme nga ky tërmet, dhe njëkohësisht jemi sa më pranë gjitha tyre familje që kanë humbur të afërmit dhe të dashurit e tyre më të shtrenjtë në këto ditë për të përballuar këtë dhimbje, po edhe për të shikuar me besim tek ardhmja, në mënyrë që gjithë familjet shqiptare që u goditën drejt për drejt nga tërmeti dhe po vuajnë pasojat e tij, sa më shpejt të rifillojnë jetën normale të gjitha këto familje dhe fëmijët e tyre. Duhet politika të jetë gjithmonë bashkë, kështu si këto ditë edhe të trishta edhe sot në festën e flamurit? Politika duhet të jetë gjithmonë bashkë për çështjet më të rëndësishme të vendit, për çështjet më të rëndësishme të shtetit, për çështjet më të rëndësishme të popullit tonë edhe të bashkëtesës sonë shoqërore dhe demokratike. Po sot në këto raste duhet të jetë, edhe jam i bindur që do të jetë si asnjëherë tjetër, dhe shpresojmë jetë edhe në jetë edhe në jetën e përditshme aq më tepër për të përmbushur një mision të cilit nuk jemi afruar në vitet e fundit, siç është ai i antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që është një aspiratë e gjithë qytetarëve shqiptar, e gjithë forcave politike, edhe mbar popullit dhe kombit ton. Faleminderit.